Dhe sot më ka pasur zhvillime të rëndësishme sa i takon politikës dhe drejtësisë, në fakt një deklaratë është mbajtur nga ana e Altin Dumanit përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë, po ashtu në anën tjetër seanca plenare duket se ka ofruar një mori çështjesh. Fillimisht do ndalemi te kjo e fundit, Ardit Hoxha ka ndjekur të gjitha zhvillimet në seancën plenare dhe do të na bëjë një përmbledhje të asaj që ka ndodhur deri më tani. Ardit, mirëdita, çfarë ka ndodhur në seancë që prej nisjes e deri në këto çaste që flasim? Në fakt, ka qenë një seancë e fokusuar me debatin kryesisht tek çështja e amnistisë penale, ku për afro 90 minuta, po themi, ka pasur një përballje të akuzave, kundër akuzave, deklaratave, kundër deklaratave nga tre palët në parlament. Pala e Gazmend Bardhit dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Zotit Basha, sekretari i Partisë Demokratike zyrtare dhe majorancës socialiste, ku protagonist në mbrojtjen e amnistisë penale ka qenë ministri i drejtësisë Zoti Ulsi Manja dhe sigurisht ministra për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Fillimisht ka qenë Zoti Bardhi, i cili në një deklaratë të mbajtur për mediat në oborrin e kuvendit pak minuta përpara se të niste seanca plenare ka bërë disa shërime të amandamenteve që ka bërë opozita për amnistinë penale, duke theksuar se me anë të këtyre amandamenteve dhe por dhe në tërësit të kësaj amnistie që pritet të votohet ditën e sotme në këtë seancë plenare, nuk do të përfitoj asnjë person i akuzuar për korrupsion dhe që është subjekt i gjykatës së posaçme dhe prokurorisë së posaçme dhe gjithashtu garantoj se me amandamentet që ka bërë opozita do të mund të përfitojnë uljet të dënimit apo dhe falje të gjithë personat cilët janë proceduar apo dënuar për shkak të pjesëmarrjes në protestat e organizuar nga opozita në vitet e fundit. Këto deklarata Zoti Bardhi në fakt i bëri si kundër përgjigje të qëndrimeve dhe akuzave që kishte bërë herët gjatë ditës së djeshme Zoti Alibeaj, por dhe Zoti Basha nga seria Partisë Demokratike Zyrtare. Të njëjtat qëndrime pak a shumë Zoti Basha i mbajti edhe në të dyja fjalët që ka mbajtur ditën e sotme si jashtë parlamentit, pra në oborrin e kuvendit, por po ashtu edhe brenda në seancën plenare ku ka folur nga foltorja disa herë në fakt, duke hedhur akuzat forta se ky grupim i deputetëve të opozitës që drejtohet në parlament nga Gazmend Bardhi me votimin apo me rënën dakord për të votuar amnistinë penale ditën e sotme nuk kanë bërë gjë tjetër veç se janë kthyer në një segment të Partisë Socialiste për të mbështetur dhe për të amnistuar në një farë mënyre gjithë personat e akuzuar apo dhe të dënuar për vepra të rënda të korrupsionit. Gjithashtu në këtë pikë ka ndërhyrë Zoti Manja, i cili me tonë ironike në fakt, drejtuar Zotit Basha ka deklaruar se me atë që artikuloi kryedemokrati në seancën plenare ditën e sotme, siç duket ka vendosur që të distancohet njëherë për gjithmonë nga profesioni i juristit, duke marrë shkas kjo në fakt edhe nga formimi që Zoti Basha ka, pra atë të juristit dhe duke nën kuptuar që nuk i kishte lexuar apo nuk e kishte kuptuar plotësisht atë se çfarë thuhet në dokumentin për amnistinë që u fut në rendin e ditës së seancës së sotme. Për te këtyre debateve, sidorela që kanë zhvilluar protagonistët në seancën e sotme, Zoti Alibeaj vetëm pak minuta më parë ka depozituar një amandament të ri për të ushtuar amnistis dhe mbetet për të parë nëse bashkë me amendimet e opozitës që drejtohet nga Zoti Bardhi, socialistët do të pranojnë të japin votën pro edhe për po themi këto amendime që ka bërë Zoti Alibeaj, i cili në fakt nga njoftimi që kemi vetëm pak minuta më parë pritet të japë dhe një deklaratë për mediat ku do të sqaroj të gjitha qëndrimet e tij, por edhe atë se çfarë kërkon mes këtyre dy amandamenteve që ka dorëzuar. Për te diskutimit dhe debatit fort për amnistinë penale, që si që thasht ka qënë qështja kryesore dhe ka marë vëmëndjen më të madhe të pak të mderi tani në këtë seancë plenare, më te diskutimi ka vijuar me çështjet e rendit ditës, ku e para ka qënë interpelanca e kërkuar nga deputetja demokrate Ina Zhupa me ministren e turizmit Zonjë Mirela Kumbaro, ku
edhe në këtë çështje ka pasur përplasje të qendrimeve të zonjës Zhupa që ka deklaruar se për shkak të vendimeve që zonja Kumbaru ka marr apo që ka mbështetur, që më tepër sipas saj kanë favorizuar ndërtimet masive në zonat e mbrojtura sesa mbrojtjen e peisazheve turistike, sipas saj kjo ministre nuk do duhet quhet më si ministre e turizmit dhe e mjedisit, por ministre e ndërtimit për turizmin që favorizon biznesmenët që janë pranë Partisë Socialiste apo ata që ndryshe opozita i cilëson si oligark. Në aktualisht diskutimi në seancën plenare Siderela po vijon me një fjalë të kreut të grupit parlamentar demokrat Zoti Bardi, i cili edhe pse në fakt u refuzua nga kryeministri Rama që të bënte një interpelancë për çështjen e Xhibrakës në parlament, është duke artikuluar dhe duke akuzuar kryeministrin Rama se me këtë po themi refuzim të interpelancës po kërkon të shmanget përgjegjësive dhe dhënies së llogarisë kur opozita ja kërkon atë kreut të qeverisë apo edhe funksionarëve të tjerë të ekzekutivit në vend. Sipas gjitha gjasave, sigurisht nëse nuk do të ketë devijime të tjera, seanca do të vijojë me shqyrtimin e pikave të tjera të rendit të ditës dhe rreth orës po themi 17 apo diçka më vonë mund të kemi votimin e amnistisë penale, që sikurse e tham është dhe çështja më e rëndësishme e kësaj seance të ditës së sotme për të parë në fakt edhe balancën e numrave dhe të votave që do të marrë në parlament, duke qenë se bashkimi i grupit parlamentar socialist që ka 74 vota në parlament me atë të demokratëve që drejtohen nga Gazimet Bardhi, të paktën numerikisht dhe në letër janë më shumë se 100 vota, mbetet për të parë nëse në votimin që do të bëhet në parlament do të ketë më shumë se 100 vota pro apo mund të ketë 10 vota rrugës dhe këtë nuk e them pa shkak në fakt, pasi ka qenë një nga deputetët mbështetës ose që ka votuar pro zotit Gazmend Bardhi që ky të merrte drejtimin e grupit parlamentar në gjatë vitit të shkuar, zoti Sula, i cili është shprehur haptazi kundër amnistisë penale dhe ka kërkuar që fillimisht ajo të rikthehet në Komisionin e Ligjeve ku të bëhen sërish diskutimet në themel dhe më pas të rivi në seancën plenare e plot dhe me një dakordsi gjithëpërfshirëse pothuajse të gjithë spektrit politik në parlament. Faleminderit Ardit për gjithë përmbledhjen, asaj që ka ndodhur deri më tani në kuvend.